Miq të dashur të kanalit Midvegja, sot mirë se po takohemi edhe kësaj here, të them hera e fundit, por jo hera e fundit, është hera e fundit për këtë vit që po lëm pas. Ndodhemi këtu në një ambient mjaft të ngrohtë, ashtu siç po e shihni edhe ju vetë, ndodhem në mesin e rapsodëve të këngës shqipe burimore folklorike. Më saktësisht jemi këtu në odën e Gërbacit të pronarit të Veli Beka. Dhe këtu pranë meje është i nderuar Gjemajt Berisha, një rapsod i këngës shqipe, një tekst shkrues. Përshëndetje dhe mirë ju gjetëm, zoti Gjemajt Berisha. Përshëndetje dhe edhe ne mirë se ju gjetëm juve, edhe mirë se ju gjetëm të zotin e odës. Unë e du me ndru pronarin kundër juj, edhe Izer Beka nga Gërbasi. Faleminderit për mikpritje, faleminderit për këtë koleksion të gjanave të vjetra antike, ekskluzivisht mu pëm duke se jenë elemente të trevave të Gollakut të sidomos të Medvegjës. Pra, po i përgëzoj edhe juve, me fillimin e këti emisioni, po më duke si kur radio televizioni Medvegja, po? Po. Pra, i përgëzoj edhe për dukjen, prezentimin që e mboni, për dukjen apastafat të treves të Medvegjës që e mboni vesh. Faleminderit shumë edhe për ftesën, edhe organizatorve cilët e kanë marrë këtë iniciativë për të natubusat dhe për t'i shpalos pësa dhe pak vlerat e folklorit, e sidomos do të përqendrohemi për Medvegjen ma shumë sëtë. Po, e vërtet është, jemi mundu sa do qoftë pak të sjelim Medvegjen sa më afër të gjithë atyre që e adhurojnë dhe e kultivojnë traditën tonë, të cilën në vazhdimësi do të ndjekim dhe brez pas brezi. Faleminderit shumë edhe njëherë për juve që gjithë të kohë dhe erdhët këto për të shpalosur sa do pak me neve, diçka rreth repertuarit tuaj, diçka rreth karierës tuaj, kush është Gjemajt Berisha që sa kohë miret me folklar dhe muzikë Shqipe. Për modesti pak, apo me modesti, do të iki karierës time, apo historiku tim, sot do të flasmi për bashkëpunimet, sepse une nuk e mahoj asë njëre vinë nga fshati. Kemi pas prezentime shumë herë, fshati Smalush, Komuna Ripionit, për ndryshit të Njëlan, vepre Njëlan, dhe rinin edhe karierën time, dë bujsh me kam Njëlan dhe shumë treva tjera. Por do të përqendrohena për një bashkëpunim shumë të frytshëm dhe të sinqert me grupin Shpëtimi nga Medvegja, në krye me profesor Gjepa Bazin dhe të ndjerët Shefki Alimi, Kadri Abazi, Zeneli dhe shumë tjerë, po sidomos profesor Gjepa Bazin duhet të falenderojmë shumë, sepse ai njeri atë shumë ka bon edhe atë shumë, nuk përthëm ka hargju, po nuk ka kursy prej vetë vetës, vetëm për me prezentu kulturën me dvegjën gjitha trojët shqiptare. Pak me herët e bisedum edhe me këta praneshmet këtu, për punën dhe kontributin e tina, sa që une për veti, ndoshta me mi pazdonë zotë i mërë, ku me ditë edhe sa, venat nuk kisha mujtë me shkel, qka i kemi shkel, dhe kemi prezentu Medvegjen ekskluzivisht me kong të dëshmurve të Medvegjës, për shamull me kongën e Florim Rushitit, me kongën cilë të kënum ma erët, do të ceki edhe në bised, e kemi bon vitet, në fillim mas luftës, në vitin 2004-2005, duket me Demir Krasniqin të ndjerë, shka sot dhe prezentova kongën për herët para të herë, mba o mirë Medvegjë më i botër, pastaj kongën tjetër, është një kongë shumë e vjetër, po ja përkujtoj kongëtarve, është një kongë malësor që afrejlen nga të gardit mërdjallo, afrejlen nga gardit, është e Medvegjës. Masa nena, kemi prezentue me vajza edhe veshin karakteristiket Medvegjës, shka që rral, trev e shqiptarijës e ka këtë bukuri, dhe pun dhe artizanat su kur që e ka treva e Medvegjës. Une pëdal pak pra po këthejna më staharoj edhe Shaban Abazin, a i është në Kazakistan, por me shkrimet e ti edhe me punën e tina a i e prezenton Medvegjën edhe në Kazakistan atje, se Lemon, Kosovë,
me botimin e kongëve, të librave, por edhe me këndimin e tina. Prandaj, une ju përgëzoj edhe njëherë, une jam autori emisioneve televizive me shumë televizione që i bashkëpunojmë, kemi bashkëpunu dhe bashkëpunojmë vlerat e folklorit. Shka që edhe një emision në 2009 e kemi realizu në odën e Shefki Halimit të ndjerë. Shumë i përgëzoj sepse ata njerëz të smut me ka një kilë barë në kese, i kanë shkelë trojës shqiptare me prezentu kulturën dhe kongën Shqipe dhe me kavala. Një tandem shumë i devoqëm ka qenën. Prandaj, lufta nuk bëhet vetëm me armë për një vend, lufta bëhet në lloj-lloj mënyre për ta ruajtur dhe kultivu prezentin, për ta prezentu vendin e vet, kulturën e vet, traditën e vet. Mos t'i harrojmë të kalumet dhe njerëz që kanë kontribuar pavarësisht në kulturë, në luftë, në ato edhe herojtë e hershëm, na nuk duhet me anashkalue, se për atë kohë kanë kontribuar pavarësisht çfarë sisteme mës dalmin politik. Edhe sot unë e pranova një ftesë jashtëzakonshme të mirë, jashtëzakonisht mirë të marr pjesë sot me gjithë vullnet, sepse një pjesë edhe e imja ka shkuë ka Medvegja karrierës time diku mbi 15 vjet që e prezantoj Medvegjen. Po i falenderoj gjithë herë njerëz që kanë organizuar takimet apo ditët e mojit mërgjimtarve që i mojnë në Topol. Aty kur kum knu kongën e Florim Rushitit, kum thonën, mirëjohja jeme është me e vleshme në karrierë time. Kur mu ka dhonë Medvegjen në Topol, kanë organizu Recep Abazjat atyrt e din ma mirë. Prandaj jam shumë i lumtur që sa do pak edhe une në mënyrën tim edhe në mundësit e mija kam kontribue, pak e kum dhonë një kontribut për kulturën e Medvegjes. Mëse të prova shumë. Jo, s'pak. Falënderit shumë për gjitha këto informacione, po mund të na thoni tekstin e këngës pak më herët që kënduat dhe prezentuat këtu. Kush është tekstshkruesi i asaj këngë? Kush e bëri muzikën e gjitha këto që shkojnë rreth një organizimi? Dy këngën bëhu mirë me Dvegj më i motër, me Demir Krasniqin, aje ka bo tekstin, melodijen, zbashku i kemi bo dhe kemi bo në album, është në album. Mës të harroj edhe një kongë ma herët e kemi bo, kumbeti Presheva, kumbeti Medvegja, kumbeti Bujanovësi, kumbeti Ndërgjegja. Edhe ato e kemi bo me Demir Krasniqin, ajo është autor i ndjeri. E këto dy kongë tjera për Medvegjen i kom bo une, për Florim Rëshitin, në bashkëpunim me Recep Abazjen e kom bo une, melodijen është populore, melodija në të kuptimin e huazuar, e hershme e melodi, por tekstin i kemi bo na dhe gjithë herë, kemi prezentu me kongën e Florim Rëshitit edhe imi shpërblujë në shumë vena, në Saron dhe në Konë Malzi, në Tuz, në duket po, edhe në Plave, në Gusinje, në Manastire, gjitha trojët shqiptare i kemi hecë me grupin shpetimi dhe i falenderoj të imose. Falenderoj edhe Ramon Hysenin, i cili nuk onol edhe snolet me lapsin e ti, me tekstet i ti që një kongë e kënova ma heret, një demirit, ja harova mbi emrin tash, migja i Ramonit, ndukët është, aja ka bo tekstin, atë, më ka dhonë konceptin e tekstit, më ka dhonë, dhe në bashkëpunim me te kemi realizu edhe kongën cilin e kënuva ma heret pak. Inderuari e Berisha, më duket se sa kam ndëgjuar kënga juaj folklorike burimore Shqipe, do të pasohet edhe është duke pasuar nga djali juaj, nga pasarës juaj. Po, Po, falemderit, është djali i dyti imi Besart Berisha, i cili e ka të kry me Akademinë e Muzikës dhe kultivon muzikën e shumë gjondrave, jo vetëm të folklorit, e kultivon popullorën, muzikën e letë dhe gjitha grupet, po me në gjondrat, dhe është një këngëtar, mësim dhënës, profesori muzikës, e vazhdon traditën, por folklorin, nuk e largon se shumë e ndëgjan edhe shumë ka i e përkushtim me punue edhe në studia cilin ku punon, i e përkushtim me ndëgju folklorin edhe gjithëherë më këshillon, thët babi ha të lutëm, kongët e vjetra që në kënue në atë kuptimin e hershëm që në të pa dukshme, thët ti qesmi, thët në pa, pak edhe rinia në ti, në të adinë edhe të herët të këshkrus kush kanë qanë për shamull,
sikur gjenerata jone në ato. Po, faleminderit për ti, në ndihmon shumë në aspektin e këngës dhe përgëzoj shumë për punën e ti. Sigurisht që të këndosh për vendlindjen, të këndosh për trojet tona shqiptare, është një ndjenja e cila nuk zëvendësohet dhe nuk mund të shpagohet me asgjë. Kurse ju miq të dashur, po ju lë tani në tingujt e muzikës burimore, folklorike, shqipe. Dhe takohemi, duat ju them, qëndroni me ne, sepse do të kemi në minutat tonë në vazhdim, do të kemi shumë e shumë emocione të këndëshme të cilat do t'i ndajmë së bashku me juve. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, faleminderit edhe ju për gjithë edhe njëherë për iniciativën dhe për mënyrën që jeni tu e realizuar këtë emision. Vllaj Zoti që jeni edhe më të vërtetshëm në atë kuptimin e shikueshmërisë, edhe cilësi nuk po dyshoj, po të jetë një televizion që të shifet ku ka shqiptar. Dhe na jemi të gatshëm edhe në atë mënyrë të ju ndihmojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit.